Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Fier ka ushtruar auditime në disa subjekte prodhuese të qytetit, ku ka konstatuar edhe probleme të kushteve higjienike të veprimtarisë dhe mosplotësimin e kushteve teknike të linjave teknologjike. Në furrat e prodhimit të bukës janë evidentuar probleme për të cilat subjektet janë dëshkuar me gjoba, ka pohuar kreu i AKU-s në Fier zonja Bami. Nëse nuk plotësohen detyrat e lëna nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit si domosdoshmëri për plotësimin e standardeve të Bashkimit Evropian, atëherë do të përshkallëzohen masat e penalitetit deri në mbyllje të plotë të veprimtarisë. Ka pohuar numri 1 i AKU-s në Fier. Gjatë procesit tim të prodhimit, paketimit, shpërndarjes, produkti që unë prodhoj mund të kontaminohet në 1-2-3 faza. Dhe për këto faza që ai parashikon që mund të kontaminohet produkti, ai bën edhe masat rregulluese që merr. Për shembull, tek buka, tek prodhimi bukës, një pikë që quajmë ne pikë kritike është momenti përzierjes, ku përzihet mielli me aditivet e tjerë dhe me ujin. Problemi në këtë rast, për shembull, është uji i shtuar. Si e paralajmëron subjekti? Duke bërë në mënyrë javore ose dy javore analizat e ujit për të garantuar që uji është në rregull. Duhet bërë sitja pastaj, sitja e miellit, sitja e produkteve shtesë. Gjitha këto, pastaj vazhdojmë në një proces të sipër. Do të bëjmë kriteret e procesit të prodhimit. To janë pikat kritike të kontrollit që çdo subjekt duhet ta ketë këtë. Ne pastaj shkojmë në kontroll të sistemit. Nëse nuk respektojmë këto, nuk na jep ne siguri që produkti që hidhet në treg është i sigurt. Kemi marrë pastaj edhe dy raste pezullimesh në furra buke, ku kanë qenë jashtë çdo kushti të parashikuar në ligj, që kemi vënë pezullime me afat e 2 milionë për përgjushën. Është dhe një diçka e re që ajo ka qenë po që është tekstuar më shumë tani, që në momentin kur japim para lajmërimin, të shumë me afat, në ditën që mbaron afati, subjekti duhet vit bëjë një njoftim pra drejtorisë që unë i kreva rregullimet e nevojshme dhe pastaj ne bëjmë një inspektim të dytë. Problem ngelen sipas drejtoreshës së AKU-s në Fier, Nevila Bami, linjat e prodhimit dhe përpunimit të qumshtit, të cilat sipas saj nuk plotësojnë kriteret e hapësirave të përcaktuara në ligj. Sipas saj, megjithëse kanë investuar shumë për linja teknologjike dhe pajisjet bashkohore, ato të vazhdojnë të ngelen problem. Sipas zonjës Bami, nëse këto veprimtari nuk plotësojnë kushtet dhe kërkesat për të përfituar subvencion, do të kushtëzohen edhe plotësimi detyrave të përcaktuara nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit.